Pra thot personi, jam me ngjarash, pra ha me të vepron me të majtën, majtosh. Edhe i kanë thonë këtij shkreti që ti kur ha bukë, haram. Sikur më hangër mish derri. Për që janë këta budalajmë, Allah? Po edhe ky më budal se ata që i ngjan. Në qofse i ngjan, po ky nuk i ngjan, është i menqëm, elhamdulillah. Pra, nëse një person është majtosh ose me ngjarash, pra salak, si thejmi ne, në Shqipërinë e mesme, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Asnjë lloj problemi nuk ka fetarisht, sepse Zoti thotë në Kur'an, Allahu nuk e ngarkon njeriu te mundësive të tij. Ky është sallaks, ç'a të bëj ky? Të bëj operacion plastik të ndroj durat. Kështu që këta njerëz që thon ti kur i bën veprimet i ke harame, kur ha jen harame, kur shkruan ti Kur'anin mos e shkruaj me dorën e majt. Por Zoti ky shkruan nuk e ka problem vetëm me Kur'anin, kështu shkruan me të majt. Si shkruan ti me djatin? E rëndësishme, nëse ky njeri edukon veten e tij dhe mundohet, okay, po s'mund t'i thosh është në gjuna, nuk mund t'i thosh është në mëkat.